Dëgjonin do dhi që i ka ndonë kone për nga meri thosem Harithet ibn Suraka ishte një gjallë që e kishte një non. Nona ati ishte e plot. Edhe në luftën e Bedrit lipi leje kit gjalli që i të merë pjesë në luft me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Në rivajet tjetër thuat se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam trit nuk i ka marrë luftë me luftu, po i ka marrë mu adaptu me zonin e shpatave kur kërsasit. Edhe kjo është një lloj ushtrim i luftës. Edhe Harith ibn Suraka pat qef me marrë pjesë edhe mu ushtru për në luftë. E nana ati ishte e plot. E donte shumë Harith ibn Suraka, e donte ma shumë se çdo ken. Tha biri jem, ala i e i ri, ala i ri, ka kush lufton, tha ti se në ban kur gjo me shkullu. Oj nana i me tha, lejom të shkoj, inshallah, nëse bishe hit vallaj oj nan, ka me ndërmjecu për ti edhe të parën ka me të mërë në gjennet. Tha shko biri jem, gjenneti Allah t'ishte ishtrejnëte ato, kore në dëgjojshin gjennet, gjennet, ato i pëshin qdo sen për gjennetin e Allah për ata. Shkoj biri nanës në luft me pejgamberin sasem. Muslimant ustrehun me një ven, edhe shkun të një pus të një bonar. E la pejgamberi sasem të arun këtë pus muslimant. Edhe Harith ibn Suraka kure kapi e tjata u drejtu me shku të ki pus. Edhe ki muslimani që ishte në roje mendoj se ashtë mushrik jo besimtar. Edhe i than dalu, nuk u ndalë se ki mendon të se po bajnë hajgare. Edhe ai gjujti dhe emiti Harith ibn Surakan duke mendu se ajo musliman. Vdish Harith ibn Suraka, mbaroj lufta. Pas mbarimit të luftës nana e plagë në skajt e Medinës ishte ullë të një ratë e gurit edhe e prit të gjallin e vetë. Erdh tufa e parë, erdh grupi i parë dhe të vetë dhe po i thotë, a mos e kini pa Harithën? Thanë jo, oj loke, nuk e kena pa. Atëherë erdh edhe grupi ditë, Harith ibn Suraka s'po kthehet. Erdh edhe grupi i tretë, Harith ibn Suraka nuk ka. Atëherë kjo plakja nisi me qajtë. Tha kejtu këthin gjali jem nuk po kthehet. Atëherë kur erdh grupi i fundit dhe i tha, a mos e kini pa Harith ibn Suraka? Tha po i loke. Tha e kemi mi pa edhe i ka vdek. Tha alhamdulillah që Allah më ka begatu mua që gjallin të më ka morë shëhit. Inshallah ndërmjetëson për mua. Tha ndalo pak oj plak, gjallin të në mushrikët nuk e kanë mit. Edhe aj nuk ka vdek shëhit, po gjallin të në e kanë mit muslimat. Ata e ish për thaj vaj kësaj gruje. Edhe po thët avaj halli për meje. As gjall, as shëhit lëk, as gjennet. E lip të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe i thashte, ja Rasul Allah, ku është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Ma bjeni ma sjellni pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. I shkun e lipën pejgamberin sallallahu alajhi wasallam deri e prunën para kësaj plake dhe kjo plake po thot, ja Rasul Allah, ma tregon drejt ja Rasul Allah, a gjali jem, a ka vdek shehit ajo? Wallahi tha, nëse s'ka vdek shehit, ki e me më pasë e qka ka me bo. Ti ja Rasulallah, e din se Harith ibn Suraka është gjali im më i dashur të unë. Tha para ta ja Rasulallah, tha unë e du të di se gjali jem, a ka fejt a fitu këtë grada për ja. Tha për nga meri sasem e shiqante, ju dhimte dhe thashte, ja umma, oj loke oj nan. Tha kusht ka thonë se a gje është një gjennet? Gjennetin e Allah kënë shumë gjennete. Edhe Harife tha është në gjennetin më të lartë, gjennetul firdaus tha. Alhamdulillah që Allah më ka begatu që gjallin tem, Allah subhanahu wa ta'ala ka begatu me gjennetul firdaus. Për ata gjenneti Allah të ishte ishtrejt.